O Gerta Manastirliu, Ministri i Arsimit, të boj podcast me këto gjimnazistët maturanta. Aksion! Ju këtë vit jeni maturanta dhe normalisht duhet të keni kujdes me mesatarët, me këto gjërat që të kapni shkollat më të mira, domethënë të tregut, që kur të rriteni të filloni punë të mira, domethënë punë në për administrata, në për ministrira gjëra, se këto kanë lekë, ke parasysh se qa do bësh, do fillosh ekonomist, do marrësh një rrok 3-400.000 lekë në muaj, që të kam lafin se tashi këtu dihet si janë punët në Shqipëri. Edhe ju nuk është se jeni dhe shumë të vegjër, se tashi maturanta, ne kur kemi qenë në moshën tuaj, kemi qenë sa ju. Prandaj duhet të keni notat të mira në mësime, notat të larta, dhe notat e larta arrihen duke mësuar, duke u përkushtuar shkollës. Ose në qoftë se kapni dot, pastaj në 11 maj mund të votoni për ne dhe ja u zgjidh. O, Teto Gerta, më fal, po ne nuk votojmë se ne jemi viti parë gjimnaz, s'kemi mbushur moshën. Dhe përse si jeni maturante? Po mua pse më thanë që jeni maturant ju? Nice, po lofi që bie, gjithsesi shikoni mësoni, kur të mbushni moshën, besoj se për 2 vjet që jeni maturant, kemi zgjedhjet këto të rrethave të bashkive, deri atëherë hapni në një libër edhe kështu, se nuk është se na hyni në punë për momentin.